Detyrimet që do t'i vinin pas një vit. Kryefjala e debatit të sotëm në Komisionin për Punë, Çështje Sociale dhe Shëndetësinë, sa i takon projekt ligjit për studentët e mjekësisë, ishte ligjshmëria e tij. Ministri i Arsimit dhe Sportit, Evis Kushi, theksoi se është interesi publik ai që detyron vendimarrje të tilla, ndërsa studentët e ardhshëm kanë të drejtë të zgjedhin. Ne do mbështesim atë kategori që duan të punojnë edhe të jetojnë dhe të kontribuojnë këtu në Shqipëri, apo ata që e kanë ndarë mendjen që në fillim që të bëjnë një arsimim, pothuajse falas dhe pastaj të ikin të kontribuojnë për vendet e tjera. Pra kjo është dilema jonë dhe kjo është arsyeja që na ka sjellë ne në këtë vendimarrje. Që dua ta theksoj edhe një herë, është një praktik që aplikohet sot edhe nga vetë vende si Gjermania. Madje jo vetëm për mjekësim, po dhe për programe të tjera, për mësues apo për sektor të tjerë. Sa kaq, opozita shprehet se kjo politik është sovjetike në shkelje të drejtave njerëzore dhe si e till nuk do të sjellë asnjë rezultat pozitiv. Si mjek i vjetër jam. Ai që sa ka mbaruar fakultetin nuk ditë mjekoj smur. Nuk ka idenë e mjekimit vërtet smurit. Jo më shkoj vetëm diku tute. Kjo është të gënjejm atë edhe qytetarin. Pa bërë specializimin. Pra ne ulnim në këtë mënyrë shërbimin, nivelin e shërbimit shëndetësor ndaj të smurit edhe nivelin e sisit. Ne dyshojmë dy gjëra. Fokusi i sistemit shëndetësor shqiptar, unë jam dakord, është i problem largimi. Po fokusi jon duhet të jetë së pari për të kthyer sa më shumë nga ata që janë jashtë, që janë specializuar jashtë. Ata janë me nivel të lartë, shkencor, kardiolog, neurolog, kirurg. Projekt ligji do të kalojë për miratim në kuvend me procedurë të përshpejtuar dhe do t'i paraprijë aplikimit në universitete, një proces që nis më 29 korrik, por studentët aktual në programin e mjekësisë së përgjithshme janë të vendosur ta çojnë çështjen në gjykatën kushtetuese, ndërsa kanë paralajmëruar se do të bojkotojnë vitin e ardhshëm akademik.